e njohur për kështjellën dhe minjerën. Konsiderohet se si vend banim, Artona është banuar mira vite më parë. Gojdhënat thonë se macet mund të ecnin qati më qati deri në Gjilan. Mirë për realiteti i sotëm, na e shfaq një peizazh të mbushur me kullosa. Ato pushtohen nga kjo kope se cilin mëngjes, e ndërsa rutinën ditore na tregon Ludvigu, djaloshi i cilin nga bregdeti shqiptar u zhvendos në Novëbërt para 4 viteve. Qura mëngjes, i mili ja tri katër cufa. Ahe, qap. Ja për qep, mi mili se milen, ilqoj, dhe ka ora 6. Na vites, apet i bjetë e shpia dhe... Qka që kam puna? Pa. Du të miru i të për mësë një vonë, da më kujnë e në për livonë, për shisenesh. Dhe që gjeq. Ku do së të ako? Po, ako, njërë, për pak do të një livonë, të shë. Njërë, sa më mirë se del në ojër toa, se në ullësysh, je më mirë. Gjatë dimrë? Po, dimrë i të vetë, dhe se je si më rana, dhe. Qka bënë, qka ndryshon të lopë gjatë dimrë? Po, jo qëtë, ushimin, jo je pujë, jo je plehin, dhe është ta. E njojnë të gjithë fshatarët, koha e kaluar në këto anë, ka bërë që Ludvigu të ndihet sikur se në vendlindjen e tij. Qka dallon mentalitetin e këtujt prej mentalitetit ku vjen teja? Ka dallim shumë ajo, se dy jatë shqiptarje në vizë? Jo, jo, nëse jo, për kësi mot, në të ashtu, më të fritën një një, adin. A në ina pak më të egrë. Prej cëllë të vend vjen në Shqipëri? Velipuri. Velipuri. E atje që a ke punu mërë? Ty me gati, gati kërë gjankë. Se s'ka pas punu, veç s'ka shumë ku kam punu në i shpikë shumë. I rritur në det e me aktivitete si peshkimi, bakti dhe mali u bëm pjesë e këti djaloshi vetëm në 4 vitet e fundet. S'kam pas, më pjesh, ati me më pasdo në Shqipni, s'kisha punu u kur. Pse? Se dyqysh e djetë talin e bëjnë dyqysh, aden, se janë pak ma të edhin, janë ma të guqin, me bëmë i ashmong në një, ose me i hupa, edhe me të bëmë në i problem, nga s'ti e pare dhe du t'mu rreme ta. Po, e këto? Da, këto, mi thom, sasht ose kam i t'pra, po na... Qa me i bon, s'mujta, s'mujta. Këte e dhe? Po. Që nësa dit një avë të punojnë që t'pun? Dit për dit. Po, a? Po, kja s'ka, pëshim kur. Si të se, gjoja gjoja dhe në nëllë. A e ke njës me amarë dorën që të mre në ashtu në 4 vjetë vatë, që qatë do të një ndohë që shtë? Pa që shë, në nësë kam pati të asë mimi, e li kam mjeli, mjeli më makineri. Ta shë, si shë mjeli veç 2-3, se ta shë veç malë. Puna që bënë, i siguron këti djaloshi një rrugë mesatare për nivelin e Kosovës, me që të gjitha shpenzimet e banimit dhe jetesës mbulon nga pronari i tokave. Komplet të ordrat, a i dërgon tek prindrit e ti pensioner në Velipoj. Ashtë punë e shtira dhe që shkëqyru të thua, respektohet të njerëzë që ke punë? Vala, shumë për të respektohet, shumë ka vinë pe i shirit, për më thujnë që bravo, bravo, se për nëllën e për më vesim. Shumë kërë, po vinë. Po të që avdje në përë, qësa? Po të shë, do pa thujnë që a i arë të që atë adesht, ka të në mërujt gjaliri në këtë mosh, përrujt gjonë dhe me. Po, te a e i lumë tërë që e këto? Po të shë, lumë tërë pa lumë tërë, parja ba me shku gjithë kona.